Instituti Berisha duhet hesh dhe duhet heqi dorë nga presioni dhe për Baltia e institucioneve kushtetuese, sepse shteti ligjor nuk mund të ndërtohet duke sulmuar institucionet e shtetit ligjor. Ne si Parti Socialiste mbetemi koherent në faktin që jemi të gatshëm për të kontribuar për një projekt i cili duhet jetë një projekt kushtetus, duhet jetë një projekt në standarde, duhet jetë një projekt që konsideron të gjitha sugjerimet e partnerve ndërkombëtar dhe që vënë në themel parimet dhe kriteret e Këshillit të Evropës lidhur me ilustracionin. I bëjmë thirrje qeverisë të heqë dorë nga kursi rrezikshëm i konfrontimit për gjithçka dhe me këdo, dhe të kërkoj urgjentisht asistencë dhe ekspertizë ndërkombëtare, e cila i është ofruar dhe me bollët, për të rishikuar ligjin në rast se ajo insiston vërtet që të ketë një ligj të ri për lustracionin. Deri tani, kryeministri dhe akoma më fort zonja Topalli, për fat të keq, kanë refuzuar të konsultohen me ekspertët e grupeve të interesit këtu në Shqipëri, dhe çështë më e rënda edhe me dhe më ndjeleta, do thosha, kanë hedhur poshtë dhe ofertën e përsëritur të partnerëve ndërkombëtar.